do të shojmë një analizë tjetër, do të analizojmë me Zotin Pano Sokon nga Nisma Thurje. Pano, të përshëndes. Mirë se gjeta. Pano, me aq sa e ke ndjekur kongresin, si pat lëvizjet e në qeveri? Natyrisht që tashmë Zoti Rama është mësuar që të bëj surpriza të tilla, dhe praktikisht gjithë fryma që më përcolli kongresi ishte pak a shumë si të gjithë këto kongreset e fundit të Partisë Socialiste, nuk është se pati diçka të re. Do thonte Erich Maria Remarque, do thoshte asgjë re nga Fronti Perëndimit. Ne pam dhe një herë një mizasken ku Zoti Rama del flet për një orë me radhë, e në fund fare shef që asnjë nga ata që ka aty në sallë nuk e ka mendje tek ajo që thot ai, po mos jetë ajo regjia e Eduard Trokitjeve, të gjithë ata, sepse po shikoja pak a shumë personazhet kur po transmetohej gjithë kongresi live, po shikoja ata personazhet që paktën pjesa kryesore, po diumit as nuk e kishte mendje se çfarë ishte duke thënë Zoti Rama. Ai vazhdon të fliste, bën të njëjtën sken të përsëritur që flet, e në fund fare ruan surprizën e të gjithë aty me ankth janë si edhe të mirët e hygojit që dëgjojnë kryetarin e bashkisë derisa ai u hedh ato thrimet e bukës. Do të thoja që nuk është se pati diçka të re, është një koncept që Zoti Rama e ka nisur dhe më përpara, ka nisur që më përpara kur filloi fushat në antarësimeve, duket se projekti Partisë Socialiste do tjetë pas senator të vjetër në të vitin 2025, pra le temi... Pse ka zgjedhur këtë strategji? Kasta e vjetër e senatorëve nuk do të jetë më në pozicionin përfaqësuese të Partisë Socialiste, por edhe strategjia është e qartë. Zoti Rama do t'rregojë që të gjithë të korruptuarit, pra nëse Partia Socialiste ka rekorde e korrupsioni sot, që ka më të lartat në vend në historinë e tij që nga viti 1912, pra qeveria e Zotit Rama ka qenë qeveria më e korruptuar këto 112 vjet pavarësi që kemi ne, dhe për të larë fytyrën e Partisë Socialiste nga ky korrupsion masiv i cili ka dalë sheshit, është bërë hapur, është pjesë e diskutimeve të përditshme të shqiptarëve, është pjesë e diskutimeve të përditshme të medias, pjesë e kronikave, pjesë e lajmërimeve, ministra që shkojnë në SPAK, dosje që hapen, gjyqe që bëhen, etj. Pra gjithë kjo atmosferë, Zoti Rama ka menduar strategjikisht që t'ia delegojë të gjithë valencën që mbart me vete gjithë kjo gjendje, t'ia delegoj kasës së vjetër të Partisë Socialiste, të cilën me sa duket nuk do ta rinovojë më në vitin 2025. Dhe vetë do të jetë si përfaqësuesi i një kase të re, i një fytyre të re, i një qeverisje të re, por që ne e dim shumë mirë që të paktën tek Zoti Rama nuk ka rëndësi emrat, nuk ka rëndësi kush është ministër dhe kush është deputet, sepse aty është vetëm një emër, Edi Rama. Gjithë tjerët pastaj janë të zëvendësueshëm, janë kasta korrësh që vinë dhe ikin. Çfarë ndodhi me Zotin Balla, emër i rëndësishëm brenda Partisë Socialiste, ministër i brendshëm që pati dhe ato sukseset e veta, le të themi, por u largua, iku dhe tashmë kemi një ministër tjetër. Çfarë ndodhi? Natyrisht, çiko, zakonisht janë pozicionimet politike brenda Partisë Socialiste. Pra, nëse do shikojmë sot, le të themi Taulant Balla është një pozicion politik që qëndron afër Rion Veliajt, natyrisht sot kemi një, le të themi, një lëvizje të Zotit Rama, e cili tenton ta izoloj dhe edhe më shumë Zotin Veliaj. Natyrisht këto janë ato që përcaktojnë valencat. Po pse ku është aleancën midis Zotit Balla dhe Zotit Veliaj? Justifikimet do t'i gjej patjetër. Jo, është qëndrimet. Mm-hmm. Pra, lidhjet e brendshme brenda Partisë Socialiste, lidhjet mes individëve, sepse këtu në aleancat në brenda një partie natyrisht nuk janë ideologjike. Janë njerëzore, humane. Dhe Zoti Rama është shumë i vëmendshëm ndaj gjithë dinamikës brenda Partisë Vetë Socialiste dhe normalisht tenton që të izolojë çdo rrymë e cila del përkundër vizionit të tij apo dëshirës së tij, në mënyrë se si ai mendon se duhet të ecë Partia Socialiste. Kështu që praktikisht edhe lëvizjen e Zotit Balla e pash në këtë prizmë, aq më tepër kur ai zëvendësohet ka një emër totalisht anonim, i cili nuk ka asnjë kontribut politik, pra një emër me valencë politike shumë të ulët, nuk ka asnjë kontribut politik, nuk e di se çfarë pozicioni ka mbajtur në Partinë Socialiste, por të paktën nga personat publik të cilët kanë mbajtur peshën e debatit dhe peshën e le të themi gjithë kontaktit me elektoratin, me popullin për shkak të vendimeve të tjera, ky ka qenë një nga ata personazhe që edhe pse
nuk ka qenë në pozicion të lartë, mund të kishte qenë publik, ky nuk është publik, dhe zoti Rama besoi se edhe në këtë rast ka vazhduar me atë filozofinë e tij që shikoj nuk ka rëndësi se kush janë emrat që vinë dhe ikin qeveri. Qeveria është vetëm një dhe kjo është ky realitet në fakt. Domethënë ne diskutojmë shumë me emra, por që asnjë nga ata nuk ka peshë, sepse nuk e di se si e ka emrin ministri, ma kujto edhe një herë të lutem, i brendshëm Ervin Hoxha. Pano, letë ndalemi në dy emrat të tjerë. Kemi qënë bashkë në studio një vide pak më parë për të komentuar ardhjen e ministrit ri Zotit Mete. Vetëm pak më vonë, aso kohë me që mbaj mëndë ju e cilësua tjesht një minister teknik. Sot largohet pas një vidi kemi minister të ri. Po ashtu kemi edhe Zotin Peleshi, i rëndësishëm rënda socialistëve për Korçën, si shtonë socialistët për Qarkun, por largohet dhe Zotin Peleshi. Çfarë ka ndodhur për të parë pak për te i kësaj që ju thatë po ikin i lidat e vjetra? Shiko, atëherë, nëse flasim pse vinë të rinjt, të besoj se e shpjegojmë me atë që tham pak më parë, pra është në kuadrin e facelifting që po bën Zoti Rama, pra ndryshimit të fytyrës së partisë që po bën Zoti Rama, ai gratë pak nga pak senator do t'i heqë në këtë formë, pra jo detyrimisht do t'i largoj, pam një sken me ish kryetarin e parlamentit, zonjën Nikola, e cila tentoi të jepte vend dha dorëheqjen vet me qëllim që mos përballej me këtë momentin e sikletshëm ku Zoti Rama të thotë të njofton në mbledhje të kongresit që shikoi se je i shkarkuar dhe nuk ta thot as që je i shkarkuar, por thjesht thot zëvendësuesin tënd, pa të thënë që ti do ikësh nga ai post, por thjesht thot që ky filani do bëhet ministër apo ky filani do bëhet kryetar parlamenti, pa të thënë që ti do ikësh nga kryetar parlamenti, dhe kjo është goxha poshtruese. Se nuk konsultohet paraprakisht me Absolutisht, jo. Nuk diskutohet që jo. Tani është kot të pas kaq vitesh, edhe ne që jemi shumë distant nga Partia Socialiste, pa tjetë ata që janë brënda e din shumë mirë, unë pash intervistat e disa prej eksponentëve, Zoti Peleshi për shumë ishte totalisht i çuditur, zonja Spiropali ishte po ashtu shumë e çuditur, e pash moment në parë, do me thënë, asaj ju zbartë fytyra kur Rama përmëndi emrin e Spiropalit për të bërë kryetar parlamenti, pra, le të themi që Rama është një njeri një parti, kemi të sinqertë. Pra, Partia Socialiste është vetëm një njeri, Edi Rama, sot që flasim. Gjithë tjerë pasaj janë gur shau të cilët a i lëvisi pas strategjisë, nevojës, apo taktikave të vetë aja, politike elektorale. Pra, nuk ka personaje. E kuptoj, Pano, për ta përmbyllur me një pyetje, po të rathare të Edi Ramës kush janë që i përmëndi? E, naturisht, të rathare të Edi Ramës do të shkojmë në spak shumë shpejt. Sepse a i po paraprit, po parashtron trasen e gjithë diskursit politik të Partisë Socialiste në fushat elektorale, dhe këta janë tradhtarët, pra të gjithë ata i do shërim në spak, besoj Orion Veliaj, do jetë shumë shpejt në spak, në është ata Ulan Balla, mund tjetë një emër i cilit pas të kontakteve që ka me kolegët tanë të kronikës, thonë që ka dalë tek përgjimet e Skajt, po ashtu Fatmir Xhafa, do me janë, disa njerëz të cilët janë duke u përmendur, janë duke u përfolur për le të themi vepra penale të cilat natyrisht do të trajtohen nga spaku, dhe këta janë tradhtarë. Tani pse thot sot Edi Rama është për të përgatitur gjithë veshin, për të përgatitur veshin e elektoratit socialist, që shikoj sepse mes nesh kemi disa njerëz pavarësisht se janë këtu, por ata janë tradhtarë dhe ne do t'i zhbëjmë ata, do t'i heqim etj. Pano, me të vërtetë mendon se këta të cilët ikën do të shkojnë në spak tani? Një pjesë e mirë e tyre kanë vajtur, nuk është se do të shkojnë. Pra, le të themi, një pjesë e mirë e tyre janë për shkak të aktiviteteve dhe për shkak të le të themi aferave me të cilat janë përfshirë apo kanë pasur dorë, le të themi Zoti Peleshi është shumë i përfolur për çështjen e senatorëve, pra për çështjen e kontratës së lidhur me Mirel Mërtirin. Zoti Balla është përfolur për çështjen e Skajit, Erin Velia ne e dim, pra të gjithë këta janë personazhe të cilët sot aktualisht janë në SPAK. Avancimi i hetimeve të SPAK-ut bën atë që Zoti Rama ti paraprin në dinamik politike duke i hequr nga partia. Edhe për ata që thonë që Zoti Rama e kontrollon partinë, kjo jep një imazh sikur kontrollon SPAK-un, kjo jep një imazh sikur Rama kontrollon SPAK-un, në fakt Rama ditë tjerë ka vetëm thjesht informacione. E kuptoj. Pra, Rama ka informacion që shikon se këta do të shkojnë në SPAK dhe prandaj merr masa paraprakisht. E qartë. Pano, faleminderit. Përshëndes. Faleminderit juve.